إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريم تتاكوين الله تمذروا وراته، فلندروين بريتين ديم وفالي كركوين. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, në një kohë në shekullin e kaluar, një ngjarje e cila i ka përngjaur ose ka qenë shumë e përafërt me këto çka është aktuale sot, me këto idiotësit edhe poshtërsit e disa përëndimorve me karikaturat provokuese për pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem edhe për islamin për gjithësi. Ajo ngjarje e ngjashme ka qenë publikimi një libri me fjalë fyse dhe ofenduese për fejnë e Allahut fuqiplot, dhe kanë shku do musliman se është bo shumë aktuale, e ju kanë anku njonit prej djetarve ta asaj kohe, një djetar, një alamet hoxhe, edhe i kanë thonë, çka thuti për atë libër? A i thot, për cilin libër e kini fjallën? Thot, për një libër cilin e ka shkru njoni, edhe flet kesh për dinin e Allahut, flet kesh për Kur'anin, flet kesh për pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem. A i thot, unë nuk e kam lexuar atë libër. Ata i ankohen, thot, po kjo është bosh shumë aktuale dhe është e rëndësishme që tash edhe ti si dietar me e pas opinionin tënd edhe vlerësimin tënd. Ndërsa ai prap u përgjigjet, thot, unë asçë e kam ndërmend me e lexuar atë libër. Ata i thojnë, po nëse ti nuk e lexon, atëherë na ku po jesim? U përgjigjet me një ajet nga Kurani, me ajetin 114 nga sureja An-Nisa. Në këtë ajet ndërum vllazën, Allahu i madhruar thot: "Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati Allahi yukfaru biha wa yustehza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayri." Ju ka shpall juve Allahu në libër, në Kur'an, ju ka shpall një udhëzim. E ai udhëzim është si vijan. Kur ti ndigjoni njerëzit duke i mohu argumentet e Allahut, ose duke i përqesh ato, thot, ju mos rini me ta. Mos rini me ta. Innekum idhen mithluhum, nga se po që se vazhdoni me nejt, në asi rëthona, në asi ambienti, atër ju do të bojni sikur ata. Inna Allahe gjami'u l-kafirina, inna Allahe gjami'u l-munafikina wa l-kafirina fi gjahenneme gjemi'a, ndërsa mbetet punë dhe kompetencë e Allahut që munafikët edhe kufarët me i tubu të gjithë së bashku në gjehenem. Të nderu vllazën, e vrem shqetësimin edhe frustrimin e muslimanëve lidhur me përqeshjen, talljen, nënçmimin, ofendimin për shenjtërit që i kanë muslimanët. Zoti, Kurani, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dikush në emën të drejtës së shprehjes
Na emën të lirive të njeriut, na emën të përparimit, na emën të asaj se gjithkush ka drejt me folë që ka të dënë, i përdhosë këto shenjtëri, edhe gjithsesi kjo të secili musliman shkakton revolt edhe nervozizëm. E ajo revolt edhe nervozizëm, aj i dhënim, nëse nuk menaxhohet sipas asaj që Allahu na ka mësuar. Nëse nuk menaxhohet sipas asaj që Allahu po thot, "Wa qad nazzala alaykum fil kitab." Unë në libër, në Kur'an ja u kam shpallë këtë punë. Nëse nuk menaxhohet edhe nuk orientohet me fjalët e Zotit edhe me udhëzimet e Zotit, edhe me udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ndodhin trazira, e turbullira, e masakra, e gjakderdhje, e pastaj ato rrezikojnë me evoluu ndoshta edhe në gjona halama të mëdhaja edhe me pasoja më të paparashikueshme. Cili duhet me konë pozicionimi edhe qëndrimi i muslimanit në situatat këtila? Është letë me folë edhe me shfry mlef edhe vrerë, edhe me i frustru njerëzit, edhe me i idhnu, edhe ma tepër si janë të idhnu, por mbetet borx njëri nëse nuk ofron zgjidhje, nëse nuk ofron propozim konkret. Në situatat komplikume, çfarë janë këto tashit, kur nuk po e dim saksisht edhe çka është të ndodhe, edhe çka është të bova aki, edhe pse, edhe qysh, atërë s'ka dyshim se është fështirë me u bo i menqëm. Mirë por na muslimanat një garancë kemi. Nëse i përmbajmë asaj që na ka mësua Allahu i madhruar, s'ka dyshim se qëndrimet tona do t'jenë të sakta. Qëndrimet edhe pozicionimet tona do t'jenë të atila që edhe mas 100 vjetëve me në donë Zotë i ymër, nuk kena me uku që edhe nuk ka me në ardhë mare, pse e kena pasë atë qëndrim ose pse e kena thonë atë fjallë. Fundja, na muslimanët do t'me e kuptu se dunjaja kur nuk u kom pa njerës të këqi. Gjithmonë ka pas njerëz të mirë dhe ka pas njerëz të këqij. Ka pas të atillë që e kanë besuar dhe e kanë dashur Zotin, por kanë pas edhe të tjerë që e kanë mohuar dhe nuk e kanë dashur. Ka pas asit që i kanë besuar dhe i kanë pasur pejgambert, por ka pas edhe të atillë që janë armiqësuar me pejgambert e Zotit. Edhe dunjaja ka hecë kur s'është ndalë. Kur njëherë nuk është ndalë. Zotin për këtë arsye Allahu i madhruar ka kriju xhennet edhe xhehenem. Ai i cili e beson Zotin, ashtu si Allahu ka kërku prej ti, Allahu atë e qënë në gjennet. A i cili armiqësohet me Zotin, Allahu i madhruar merët me ta edhe ja gjonë edhe ati vendin. Për ndryshe, ne muslimanët jemi të obligum të ndërru vlazën që në situatat këtila mos me u përly. Allahu kur thot, kur ti nini njerëzit të bo kufër, kur ti nini njerëzit të ujtë në nëshmu fjalët e Zotit, ose edhe pejgamberin e Zotit, mos rini me ta. Mos neja me njerëz të këtil, mos neja në ambientet këtila i ka dy mësime kryesore. E para, muslimani distancohet prej veprimeve të atila. E dyta, largohet vetë prej atyne ambienteve të kontaminume, të helmume. Se me bo me nejti aty, me thonë valla po hi unë një debat, si kurse e bëj një pjesë e muslimanëve sot. Po flasë për të na e po saqërisht një pjesë e rinis në për internet, në për rrjete sociale, në për venet ndryshme, hynë edhe komentojnë në temat këtila. Dikush e mohon Zotin, kyqohet, munohet në përmjet internetit mja mushmenën, jo, Zotë e egziston, edhe do të me e besu. Dikush fletkesh për pejgamberin a.s. Ky mundohet mja mushmenën, zbana ashtu, e kështu me radhë. Njëti është i mirë, por metoda nuk është e qëllume. Metoda nuk përputhet me ato që ka na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me ato që ka na ka mësu fillimisht Allahu i madhruar, se Allahu po thot la taq'udu ma'ahum, mos rrini me ta. S'ki çka me lyp ti musliman nasi rjetë, nasi forume, nasi shosni, nasi debate ku shahat Allahu dhe shahat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për arsye se prej atyne punëve nuk ka kurfar përfitimi. Përkundrazi, ti veç i dhënosh edhe ma shumë, atë i dhënimin tënë nuk je në gjendje me e menaxhu qysh dohet, nuk je në gjendje me e orientu në drejtimin i cilit qënë ka knatësia e Allahut, por mundet ndoshta njeriu si pasoj e frustrimit edhe i dhënimit me ndërmarë në i veprim, ose me e thonë në i fjalë, me cilën Allah i madhruar nuk është i knatëshën. Po mirë, që ka ndodhë me ofendimet që i bëhen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Që ka ndodhë?
nëse na nuk i dalim Zot pejgamberit ton, atëherë ku po jeta e besnikria jonë ndaj ti, ku po jeta e lojaliteti jonë ndaj ti. Sparit në rullazën, na do të me e kuptu se çka i kemi borxh na pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ose, cili është obligimi ynë ndaj ti. Nëse e nin dikend, duke fol keq për te. Ose, nëse ndigjon se filon gazeta, filon revista, i ka publiku karikaturat, ose ka publiku material ofenduës. Çka kime boti si musliman? Mas pari pyet e vetën. Unë i kam do obligime ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Qa të obligime a jam të i kry unë apo jo? Hiç mos u merë me ato që ka bon tjetëri. Merë vetën të në pytje, edhe këshyrë ti ku i ki raportet tua me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Një pytje shumë thjeshtë dhe konkrete mund është mja bo vetës. Cilë është libri i fundit që e ke lexu që fletë për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam? Kur je ul, cilën dit ose cilën javë je ul, me i lexu 10 hadithe, jo ma shumë, 10 të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Cila është java ose dita në cilin ti një hadith e ke majt men ose e ke mësu? Cila është dita cilin një hadith ose një sunet e ke praktiku? Do thonë, vetën tënde, logarite me qitë punë se qitu është devotshmëria, qitu është besnikria, lojaliteti, qitu është patriotizmi. Ndërsa ato filoni po flete unë qona të shaj e të kërcnoj e të bëj ato, dije që me qitë punë je hinë thes me to, a nuk e ke lujtë rolin e muslimanit. Se Allah që ka po thot, fela të kërudu me ahum, innekum i dhem mithluhum. Mos rrini me ta, se bohni si kur ata. Ti nështë ta fletë fjallët mira për pejgamberin, mirë po retorika jote, vendi ku ti po fletë është e njëjtë me retorikën e atyne që e shajnë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, a ti nuk është vendi yt aty. Pastaj, shejtani sigurisht mundët mos me nalon rahat. Edhe i shkon mendja dikuj, por nëse unë qitu nuk e flas fjallën e hakut, fjallën e të vërtetës, atër po bona si qyçan, po bona si tudhës, po bona si kështu. Majnin mend një gjopë të ndërru vlazën. Historia, po them, shpesher për sëritët. Prej kohës kur ka orë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, e sidomos në ato konat e para, jenë thur me mija vjersha, jo vargje, mje vjersha edhe poezi. Kritik, ofendim, nënçmim, shamje ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Me mija, gjithë ka pas kufar, gjithë ka pas njerëz të këqij. Jënë që kur e shetë sa e në kontë armisum me to, loj poezi dhe loj vjersha kanë thurë kundër pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. A e dinit ndërru vlazën se për këtë që aty në mija vjershave, as edhe një varg i vetën nuk i ka mbijetu kohës. Një varg, një resht, një strof nuk ka metë sot mas 1400 vjetëve. Pse? Ajo që është e pavlefshme, ajo nuk mbetet, nuk ka afat. Shpejti s'ka don afat e asaj. Kanë pagu mushrikt në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam njerëz me thur vargje, se s'kan ditë tonë me thur poezi. Kanë pagu njerë, si kurse paguën sot, ta shtu qujtun gazetare, opinionista, analista, disa është fjala, jo të gjithë. Paguën për me bo që si gjana, që si provokime e kështu me radhë, edhe kanë bo, mirë po nuk kanë betë, kur gjo nuk është trashigu, nuk e kanë marë njerëzimi, nuk i pranon gjanat e pavlera, nuk i merë, nuk i runë me fanatizëm, gjanat e pavlera, veç ato që kanë vlerë, veç ato ruanë. Ka ndodhë madje në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, Hasan ibn Thabitin radiallahu anhu, që u konë poet i njoftën, i kanë thonë, po t'jepëm do pare, shko këshyre Muhammedin, edhe gjoja një behone e shkryu e një vjerë shkundër tina. A i ka mora të pare u shku, për hertë parë po e shep pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Kure po u këthy, tha, merë një këto pare, a i tha, s'kish behone, për ato veç lavdata po u dashke me thurë. Fundja, edhe nëse diku është atë vallaj, kanë vizatu karikaturën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Nuk pranon të nderuar vllazën personaliteti i tij. E as fiziku i tij, e as morali i tij, e as virtytet e tina nuk pranon karikaturizim. A e dini pse? Se edhe në kohën e tij njerëzit janë mundu me e përqesh, edhe kur kanë dashur me e shoh
nuk e kanë shasi Muhammed, se Muhammed do me thoni i lavdrum, po e kanë shasi i nënçmum. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju ka thonë, apo e sheni o njerëz, sa në mënyrë të mrekullueshme, Allahu i madhruar e largon ofendimin prej, ne, prej meje, se ata po e shajnë të nënçmumin, ndërsa unë jam i lavdrume. Njerin nuk e shan armiku, as nuk e njolos, as nuk mundet mja hub vlerën. Miku i afërti edhe vetë vetja, tash po flasë për pejgamberin alajhi wasallam, po flasë për neve. Ti vetit mundesh mja hub vlerën, ti edhe unë, edhe na së bashku munëm umetit edhe islamit mi azbeh vlerën për shkak të veprimeve jo të duhuna edhe jo të qëllume. Ndërsa, armiku gjithmonë, zatën a i tjetër punë s'ka përvese me folë keq për ty, mirë pa jo s'ta ngrit i t'i barin, që ashtu qysh edhe janë ngritin vetë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Më erdhi interesant, e lexova një deklarat një gazetarit musliman, qitash, në qito ngjarje. Edhe njëni bashkë prej asaj revistës Famkeqe në Francë aty, kish pas ky, se koleg, kishin pas muhabet, edhe i kish thonë ai prej asaj dite kur i kena botu karikaturat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Unë po thamë edhe na thojmë, ata stojnë. Na u ka rrit tirazhi, o rrit shitja, jena bot njoftën edhe kena fillu me fitu shumë pare. Ky gazetari muslimani ka thonë, po qështu është pejgamberi jonë, edhe ata që e shajnë, ja shojnë hajrin. Qështu është pejgamberi jonë, edhe ata që e shajnë, ja shojnë hajrin, lemona që e dojmë. Kur është njëri i mirë është qështu. Për të tonë, edhe pse, pozicionimi i njerëzve tash në përgjithsi, ndaj pejgamberve në gjdo kohë, ndaj pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem tash e 1500 vjetë, është sprova ma e madhe e njeriut në raport me Zotin fuqiplot. Njerëzit në të kalumën pak e kanë mohu Allahun, edhe gjithmonë gjatë historisë. Pak ka mohime që ja Allahu nuk është Zot. Krejt mohimet edhe krejt përplasjet jenë konë, filoni ashtë pejgamber, asë është pejgamber. Që aty u konë sprova. Edhe realisht që aty është udhkryqi i aty në rrugve, ku njona ka me që në gjennet edhe të knasia Allahut, e tjerat i qojnë kush zdanë me shku ka knasia, i qojnë atje kush dështimi edhe kush gjehnemi. Për këtë arsye të ndërru Allahun, neve sigurisht në dhem, për arsye se me të prejkë aty ku e don, aty ku e qmon, aty ku ti konsideran se është e paprekshme, e këtil është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe personaliteti i ti, sigurisht që dhem. Mirë po këtë dhimbje, na nuk duhet me lon, me mbet provokim, për arsye se provokimi është kur armiku, kundrështari, dashakeqi, të orienton ty anej ka aj po donë, a ne ka ajë donë me boti me shku, nuk ta qëtë mirë. Provokimin ti dush me e shëndrun për fitim, edhe me thonë, o Zotë, shtoma mu dashnin dhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shtoma gatishmërin mu, edhe familjes time, edhe vlaznive të mi, edhe muslimanve më përgjithsi, që me u bo ma besnik edhe ma lojal edhe ma pasues sinqert të rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si që kjo është përfitimi. Vallajt, në rrën vlazën, jam shumë i bindun që i krejt armisht e islamit, pa për jashtim. Ton kanë qef, qëtash musliman ton me uquë, me bo halakama, me djegi, me prishe, me rënue, me shkatrue, me bo ato, njërë që pastaj ata me i realizu projektet edhe skenaret e veta, kundër islamit edhe muslimanve. Mirë po, në këtë luks edhe këtë dëshirë, nuk do t'ja lejojmë. Për qëfar arsye? Për arsye se Allahu na mëson ndryshe. Allahu na mëson që edhe kur ka provokim, edhe kur ka kështu, na si musliman e tregojmë dignitetin ton, edhe e përsin ton në sjellje të matën, edhe të qëndrueshme. Por, mos t'i harrojmë ato pyetjet që thash do njëni du të mja bo vetës, ku jam unë në raport me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, a jam tu e dasht sa duhet, a jam tu e njoft sa duhet, se për me e dasht du të me e njoft, a jam tu e pasu edhe tu e ndjek rrugën e ti sa duhet, edhe me lejoni ta përfundoj këtë pjesë me një thanje të Omer ibn al-Khattabit radiallahu ta'ala an. Omer ibn al-Khattabi, Hazreti Umeri, ka qenë burë i madhë, ka qenë burë shumë larkë pams edhe shumë vizionar. Aje ka thonë një shprehje interesante që na muslimant po e harrojmë edhe po e shpërfilim. Ka thonë të pavërtetën duhni me e bo me vdek duke e ignoru, duke heshtë. E fillova rëfimin me atë hoxhën,
që ka thonë se lexoj unë atë libër, se ai ka përcen, s'ka nevojë me e lexu. E pavërteta vdes duke e heshtë edhe duke mos u marrë me ta. Nga se nëse filloni me polemizu me debaturat asaj, thot ka njerë që me qato ushqehen. Shumë e rëndësishme është kjo. Valla filloni tha që shto, le leteca i rrugës vetë. Ti e ki rrugën tone, ti e ki rrugën e cila promovon vlera, e cila promovon përparim, e cila promovon rujtjet moralit, rujtjet të asaj qka është njerëzore, qka është e mirë, qka u bën dobi njerëzimit në përgjithësi, qësaj përmbajo, sa njeri, rrugës, ka mënu me citë nërkomza, ka mënu me të rëzu, ka mënu me të pengu, nuk do të me umarë me se cilin pe t'yune. Inshalla, Zotë i madhruar, me mshirën e ti të pakufishme, në eshtën dashurin dhe i pejgamberit së rallari e sëllë. Inshalla, Zotë i madhruar, dashuri, e cila ka me qenë e frytshme, e cila ka me rezultu, me gjonat të dukshme një jetën tonë, me uvrejt vërtet në sjelljet tona, në qëndrimet tona, në fjalët tona, se na për një mend po e dojmë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje prej Allahut për vetë edhe për ju, andaj dhe ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshirues. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nuk ka kush që e don pejgamberin sallallahu alejhi wasallam më shumë se sa Allahu. Nuk ka kush që e mbron më shumë se sa Allahu. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tukon gjallë. Allahu i madhruar ja ka shpallë një pjesë të ajetit. I ka thonë wallahu ya'simuka minan nas. Allahu të mbron ty prej njerëzve. Prej atij momenti pejgamberi sallallahu alejhi wasallam si kalon sahabët as me eru, as me e siguru fizikisht. Se ka pas dikush pej sahabeve, kam pas burri, edhe guxim, edhe ka thonë unë du me najt këtu te dera me eru pejgamberin alayhis salam, mos po ja bën dikush një të keqe. Kur i ka zbrit ky ajet i ka thonë shkoni te shtëpia se s'ka lazem. Mirë po jo vetëm kaç. Allahu i madhruar e ka garantu pejgamberin e vet me mbrojtje dhe me erujt, jo vetëm prej atyre të cilët eventualisht mundën me kërcnu fizikisht, por me erujt edhe me mbrojt edhe me ngallny mbi të gjithë ata të cilët e përçeshin pejgamberin e Zotit. Në surën El Hijr Allahu i madhruar thot inna kafeynakal mustehzi'in, ne do të mjaftojmë kundër atyre që të përçeshin. Pra çdo përçeshje, çdo tallje, çdo ofendim Allahu i madhruar e ka marrë përsipër me u marr me to. Na nuk kemi pse mirremi për arsye, për shumë arsye. E një për arsye se edhe me dasht na me i dalë Zotë pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, aftësit edhe mundësit i kena shumë të kufizume, kështu që Allahu nuk na e kalon neve këtë pun, por e ka marë për si për vetë. Pra ajo që ne duhet na të brengosemi, është na ku jemi me vepra tona, na ku jemi me qëndrimet tona, na ku jemi me imanin ton, me devotshmërin ton, me bamirësin ton, me rrugtimin ton, edhe cilësin e ati rrugtimi, drejt kënaqësisë së Allahut edhe xhennetit. Inshallah Zoti i madhruar na e mundson me hecën këtë rrugë edhe mos më shmang rrugës drejt asnjëherë, edhe me vazhdu deri në frymën e fundit sa jemi në këtë jetë. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسي وجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكي أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.